أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين Allahun e lartësuar e falënderojmë, salavat e selamet pejgamberit alayhi salatu wassalam e dërgojmë. Allah na bëft sinqert në veprat tona, fjalët edhe qëndrimet të cilat i kemi. Vazhdojmë me hadithin tjetër nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, thotë erdhi një burr te pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe i tha ja Rasulullah, më jepni këshill. Më jepni këshill. Subhanallah. Sahabët jenë kanë burrat maj. E pejgamberi alayhi salatu wassalam ja tha vesh një fjalë. Tha mos u idhna. Mos u zemra. Na që thojmë rryshe mos u nervoza. Mos u sikletav. Mos jep shumë siklet. Këdal. Merë sanët, me relax. Thojnë në Shqipëri me sportivitet. Këdal. Ky njeri prap i tha ja Rasulullah më këshilla. Sikur tha mos u nervoza. Ja Rasulullah më këshilla. Pejgamberi alayhi sallam i tha mos u nervoza. 3 herë. Hadithën e shënon Buhariu. Të nderuar vëllezër, çka përfitojmë nga ky hadith? Gjëja e parë që përfitojmë është se sahabët, çaq burrat mirë kanë qenë sa edhe të kujdesshëm me përfitu, sa që kanë vrapu me shku te pejgamberi alayhi salatu wassalam me marr këshilla. Edhe nuk i ka ardhur marrë as mosha as kurrgjë, se kanë ditë kush është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Unë tash pjeu bëj juve një pyetje. Juve, sinqerisht, pa marrë parasysh mosha 82 vjet e te poshtë. Po dha tyne që në kamer këto. A i një bo dhe burra, edhe me shku, s'po tham të hoxha 2-3 mesht, se mos me thonë të mjeku për shëndetin tanë, të një psikolog, të një njeri meqëm, të hoxha, me thonë hoxha fende, veç në 4 sy, sidomos nëse të nje pak ma gjatë, edhe me thonë hoxha, në këshilla. Qka ma këshillon këshillën që ti për mje mu, këshillën më të mirën, që unë me të thonë, hoxha, ma le një amanet, një këshillë, zë se jam të dek ose jetë të dek. Ama mos më ngarko shumë me mbajt dërës gjithë sahati. Ma jep një këshillë 2 minuta. Unë këshëm thonë ty, një këshillë tjetër, këti një këshillë tjetër, ati një këshillë tjetër. Pse? Më varët prej, ti qka ki nevojë. Më varët ti, qëfar mangësie unë jem të patë të ti. Më varët taj, qka jem të patë diqka tjetër, që si të mësë jam të patë e kjo. Sepse, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabëve ju ka dhonë 2 lloj këshillash. Këshillat e përgjithshme edhe këshillat e veçanta. Këshillat e përgjithshme janë kur na i japim ders, folim përgjithësi. Folim përgjithësi. Qështu, filani qështu du të me bon atë, qështu du të me bon. Folim përgjithësi. Por, kur jam veç me ty, unë ndoshta të ebë një këshill që veç për ty vlenë që jam. Prandaj, mos u mjaftoni, me një përfitim, mos u mjaftoni me këshillat e përgjithshme që i ndëgjonin nga dietarët, e as mos u mjaftoni me derset e përgjithshme. Mundoni me pas një lidhje me hoxhallarët private, e cila ja u mundson juve me kontaktu me hoxhën për një problem të caktuar i cili për ty është shumë i rëndësishëm edhe mundet me një fjalë hoxha me ta zgjidhë qatë problem. Jo se hoxha është palekushi, por hoxha ka lexuar në fe. Ka raste kur na pyet njëri, është të mundu një problem që 10-15 vjet i caktuar, edhe pyet thotë hoxha jam halt madh. Kështu edhe une me problemin e ti keshe, jo se së mëdhimet aje, po e di që problemi ti është shumë i lehtë. Edhe jap një këshill i thamë, jo be se sa haram, mos u tut, s'ka gajle.
Ose I tham jo, mëse bën qështu, veç pak bën e ma qështu, për më bon halal në diçka. A di që ka rasti kur këthem përgjigje, thotë e Zotit kështu e shpërbleft e trujt e tjerë, doa, a di thotë që kjo më ka shkatru me vitet e tëra, ku më menu se që kjo qështu zban, se pas këmë di qështu. A pesho është që ti ke marrë këshillat e përgjithshme, po ki nevojë për një këshill të veçantë. Na kur kemi probleme bashkëtorë në skenë, kur kemi probleme mes vllaznive, na japim këshillat e përgjithshme, për shembull që baban e nonën duhet mi respektu. Bashkërtët me kalu sa ma jetë lumtur në mes vete. Por nëse vjen në privat, edhe konsultohet dikush e thotë, o gjë, ti ke thonë duhet me respektu babën unë. Ka dalë se unë kam një rast qështu që mu baba po më thotë, ishte një rast, po më thotë baba ti s'ki qare mu, që ishme thonë, pa më ranë dy gujnë. Pse? Se ti së në fiton gjenetin pa u konë unë I knaqen, edhe tha po lunë me mu baba. A ja qështu nuk ka dalë. Jo, baba ma venja menën. Se I kjerë ti do rane, do kufi. Ti nuk mundesh me lujt me fëmin, se nuk është robi yti. Andaj, është mirë me shku të hoxha me marrë këshill private. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka majtë derset përgjithshme, qoftë në xhami, qoftë në haxh, në përbeteja, në lufta, në knej. Por kanë pas raste ku kanë ardhur njerëzit kanë pyet privat. Kanë pyet edhe burrat, edhe gratë. E ky sahabiu që është pa emër, thot erdhi një burr dhe I tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këshilla. Ai tha mos u zemra, mos u jemna, mos u mërzit. Nuk është përmend emri, për arsye se nuk ka pas në dobi të caktuar nga përmendja e emrit të këtij burri, prandaj nuk është përmend emri ka filani. Edhe pse në transmetimet e haditheve, kur vjen pyetje me I tregu emrat e personazheve në ngjarje, sahabët e kanë ndarë tregimin në dy forma, në dy kategori. Një, që e kanë tregu emrin e filanit, edhe ka raste kur nuk e kanë tregu emrin e filanit. Kanë thonë I ka bon vaki njonit, pa emrin. Pse zakonisht nuk e kanë tregu emrin? Kur ka qenë ngjarja kritik ose diçka negative, se kanë përmend me emrin. Mos me met në histori vrejtja ndaj qati filanit me emrin. Kanë thonë njonit. A nëse u konë për mirë, kanë thonë I ka bon vaki filanit me emrin. Sepse u konë diçka e mirë, e vlefshme. Por ka raste sikur se ky, që nuk është përmend, kjo s'është diçka keq, po s'është përmend me emër. A ka rast kur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kur kanë ardhur me pyet njerëzit, më interesu me pyet, me marr këshilla, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka dhënë dy personave ose tre personave të njëjtën këshill. Të njëjtën se u ka dhënë. Këti ka thonë manryshe, ati manryshe. Çka kanë thonë dietarët? Për shembull I kanë thonë sahabët ja Rasulullah, cila puna më e vlefshme? Njëri I ka thonë el-imanu billah, besimi në Allah. Tjetri I ka thonë falja namazit në kohën e vet. Tjetri I ka thonë respektimi prindërve. E më radhë, s'është më rëndësi. Prej sebepeve pse lëshmëri, cila puna më mirë, tash apo jetë puna më mirë, respektimi prindërve, a imani në Allahun, a namazin në kohën e vet. Ulemat kanë thonë, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam këto këshilla I ka pas private për ty edhe për ty edhe për ty. Te ti e ka pa filan vrejtjen, edhe ka thonë, puna ma mirë për ty, është që kjo, se ka vrejtje për ty. Në qatë punë, anë punë tjera ti e mirë. Ky tjetëre, qatë vrejtje që ti ky se ka, kjo e mirë. Po kjo ka një vrejtje tjetër, që duhet me përmirësu. Edhe I ka ra që keq, qasoj pike që ky ka nevoj. Edhe I ka thonë për ty, filan puna ma e mira. Për këtë tjetërin filan puna. Edhe të më thonë, këshillat kanë qenë të lloj-llojshme dhe të ndryshme, jo të njëjta. Na dim se kushtet e imanit cilat janë, kushtet e islamit cilat janë, ato janë përgjithshme për secilin. Por pastaj, gjithë secilit ka nevojë me I ra që keq
në qatë pikë ku aja është më i dopt, me e përmirësu. Andaj, ky burr si duket o kon tip nervoz. Tip nervoz o kon. Është problem u kon nervoz? Është problem? Besoni o problem? Është problem u kon nervoz? Eksplodon, sikletalësh, del për i vetës, përlash me ata, i bërtet ti, ja krish shëplak ati qetërët. Të lashën. Qka me bo? Wal kadhimin al ghayz, ka thënë Allah. Mu munu me bo qatë shumë zamrën e madhe, sa me e përbi. Këtu nuk shkan bashkëllaj të poshtë. Nervoza. Munali, kështon. Mja ma, si kur se pështymen ku ta qënë të poshtë, ama bëhat një doqë këto. Veç ata që kanë provu e din. Sa këllaj. Ama ti dushme, u munu për i zatë zotit. Si dhe masë nëse je fetar. Sa ta më nuk të shojnë ty si filan e fistek me amën tanë edhe të babës tanë. Pa ta të shojnë ky muslimani namazlin. Ky me pezrak. Ky me mjekër. Ky haxhia. Ti pastaj ka hise edhe ka vretje dini Allahit. Ata i qesin vretje dinit Zotit. Çka me bo? Mu përbi mos u bën nervoz pejgamberi vëllai. Mos u bën nervoz, 3 herë. Po ky personi këna kon pak tip nervoz. Ai shef një këshillat e Resulullah sallallahu alaihi wasallam një dobi tjetër. Nuk janë me shumë fjalë. Tash edhe kjo çudit edhe ti mundesh më çudit. Pak me kjo këshill e vogël mos u nervozo. E vogël. E mu paskon une ose ti na kishmi filozofu. Pse kishmi filozofu? Sepse na nuk e kemi aftësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që Zoti e ka dhënë dhe ka thënë Allahu apo ka thënë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktë më janë dhënë 5 gjëra që nuk ju kanë dhënë asnjë pejgamberit para meje. Wa utitu jawami'ul kalim. Dhe më është dhënë të folurit me eloquence. Kështu po e quajnë tash, nuk është shqip kjo fjalë, dhe më thonë, gjawamiul kelim I bjen me fol pak shprehje, po kuptimin me pas të madh. Foli shpak ama fjalë dukat. Fjalë dukat. Prandaj një dietar në fillimet e dijes së tij I ka shkruar letër një shokut vet, edhe I ka shkruar gatë. Edhe ka pa që e ka tepru. Edhe në fund I ka thonë, ma bëna Allah, ka thonë që e zgata, fola shumë, shrova shumë, se s'po di me I ra shkurt. Se njerëzit menojnë që foli pak, jo, nëse fol mirë, ma mirë me fol pak. Ama me dha mesazhin që kime dhe. Veç me filozofu, qka? Veç me filozofu. E pejgamberi alayhi salatu wasalam këqyr janë hadithet, kudo që bjen me lexu, janë këshilla, hadithe ka 2-3 rreshta. Normal, ata që kanë studiu hadithet e din, vetëm një kategori e haditheve është pak më e gjatë. Ose janë tregimet që I ka kallëzu pejgamberi alayhi salatu wasalam për ummetet para nesh, edhe një tregimin aty në 3 personave në shpellë që I kanë zonë guri, ajo është tregim më I gjatë, ajo tregim e ka kallëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kemi rastin aty në 3 personave që janë sprovu, që janë konë sprovu, ma Allah I ka shëru, njoni I verbri, tjetëri që ka pas probleme me lëkurën, me zgjebën, ato që janë konë tjetëri me flokët edhe me qimet të ti, njoni që ka dhonë një lugin me deve, njoni një lugin me lope, njoni një lugin me dele, I ka testu Allah, cili pjati Zotit. Këto janë tregimet gata. Pra, historit I ka kallëzu pejgamberi ose rastin e aty në ati djalit që, dhe më thonë, që ka pas problem me mbretin edhe I ka muaj, ka dashme, I ka mytë aty, I ka djeg në Ashabul Hudud, në ato kanalet e zjarit. Këto janë tregimet gjata. E kemi tjetërën pastaj. Kjo në kategoria parë dhe më thonë që njerëzit, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si tregimi janë gjata, ose sahabët I kanë kallëzu do historitë pejgamberit, po nuk janë fjalë pejgamberit. Kanë tregu për shembull
qysh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku në hax. Hadithi Gjabir ibn Abdullahut, është hadithi më i gjatë që flet për haxhin. Qysh më i gjatë ka tregu ka shku këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka bë këta, ka bë ata, edhe ka dalë hadithi një faqe gjys. Ama nuk që ka folë pejgamberi, ka folë sahabiju. Këqyri hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam krejt janë të shkurta, që t'jep me kuptu ty, që na me pas kujdes mos me folë shumë. E para, por edhe nëse flasim, me folë me dije. Edhe treta, kujdes nëse me folë para ekspertave të asaj lëmije. Të dashur vëllezër, po jap një këshill. Për Zotit, po na vjen në për tubime me shku, dhe po vendosemi në për pozitat palakmushme. Kur të konë eksperti i lëmisë të caktuar, mjeku, s'pa thëmë hoxha, mjeku, pedagogu, psikologu, eksperti i matematikës, quhet apo tonë, ai i cili të ditën e bën një punë caktume që s'ka të bëjnë me atë lëmi, edhe quhet edhe flet në mënyrë të detajuar sipas tij për çfarë lëmi. Ku ti thu ku ke mësu, thotë kum një televizor, e kum pa në Explorer për të qyrë emisionat. Le njerit ekspertit e lëmisë. Mos fal shumë në lëmin të cilën ti nuk ki dije. Andaj me pas kujdes, në këtë pikë kjo është pra një hadith madhështor i Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah na falte na përmirësoft, vetë se kohën e kemi të afrume. Walhamdulillahi rabbil alamin.